shikues të televizionit Klan ju përshëndes, juftë të ndjek motin për ditën e nesërme në vendin ton dhe kontinentin evropian. Sipas Meteoval, masat ajrore të paqëndrueshme me reshi e shiu do të përfshin kryesisht gadishullin Iberik si dhe Alpet e Europës, po ashtu dhe zonat për tyre. Gjithashtu, ishujt britanik si dhe gadishulli i Ballkanit do të karakterizohen nga momente me reshi e shiu. Me të njëjtat kushte atmosferike do të përfshihen edhe brigjet e detit të zi si dhe brigjet e Egjeut. Ndryshe do të jetë situata në pjesën tjetër të Europës ku do të ketë alternime kthjellime si dhe vrenësira shtrërpasershme. Tani punjo me situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e nesërme. Sipas Meteoval, Shqipëria do të karakterizohet nga masat ajrore të paqëndrueshme ku reshit e shi do të jenë dominante kryesisht në zonat jugore si dhe në zonat juglindore. Ndërkohë mesdita do të sjellë një përmirësim gradual të kushteve atmosferike duke zhvendosur reshit në zonat përgjatë kufirit lindor. Mbrëmja dhe nata do të jenë me të njëjtat kushte atmosferike. Për sa përket temperaturave të ajrit do të mbeten konstante në mëngjes por rriten në mesditë duke regjistruar vlerë minimale 10 gradë Celsius ndërsa maksimumi në mesditë 30 gradë Celsius. Era do ofrojë mesatare me një shpejtësi 40 km në orë, në drejtimin kryesisht verior dhe kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe Jonit të krijohet dallgëzimi 2 deri në 3 ballë.